Gjithë procesi i punës ka zgjatë për arsye se janë të përgatitura 127.400 copa letre origami, secila copë është dashur 15 teknika arti origami, kështu që kam filluar në korrik, domethënë 4 muaj me nga 4 orë në ditë punë vetëm me dorën kemi realizuar gjitha copat. Është dashur një proces i gjatë, mirëpo të tërë punën e kemi finalizuar brenda një dite, domethënë ditën e shtunë me 6 shkurt. Prej flamuri është 1216 metra katror. Meqenëse me këtë rekord kam aplikuar me gjimnazin Hamzi Jashari, ky rekord i kushtohet domethënë gjithë dëshmorëve, familjes Jashari dhe gjithë atyre që e kanë dhënë jetën për lirinë e Kosovës, që ne të jeto, të jetësojmë ëndrrat e tyre.